Tirana po i rikthehet normalitetit pas situatës emergjente të krijuar nga tërmeti 26 nëntorit. Tashmë të gjitha familjet e prekura janë strehuar në banesa apo qendra sociale dhe qendrat provizore janë mbyllur. Ne do kemi qendra sociale, do vazhdojt bëtë shërbimi, akoma në fshatra do vazhdojmë çmendimat, po i kemi mbyllur qendrat e emergjencave. Pasi u shpërndan dhe 1000 pagesa qerash, se duam të japim sinjalin që jeta vazhdon dhe ne nuk mund vazhdojmë të jetojmë tërkohë si në rrethim. Në kuadër dhe të ditës së rinisë, kryebashkiaku Velia ju bëri thirrje bizneseve që të hapin vende pune për të rinjtë. Për gjithë supermarketit që duan të bëjnë diçka për tërmetin, po ju them, nëse doni të bëni diçka, hapni vende pune. Punsoni çuna dhe goca që kanë nevojë, që duke qenë në punë, të mendojnë më pak për tërmetin e të mendojnë më shumë për shoqërinë. Sa i takon infrastrukturës shkollore të dëmtuar nga tërmeti, Velia i bëri me dije se disa shkolla do të rihapen pas 10 ditësh, ndërsa nxënësit e tyre do të bëjnë mësim me dy turne në shkollat më të afërta.